I quajtur luani zemrës nuk është barishte keqe, mos e shkulni. Kjo bimë që rritet në Shqipëri shëron disa sëmundje dhe është shumë e kërkuar në Gjermani. Që në lashtësi, luani zemrës është përdorur për të trajtuar rrahjet e çrregullta të zemrës të shkaktuara nga ankthi. Grekët dhe romakët e lashtë e vlerësonin luanin e zemrës sepse besonin se ai shëronte nga shqetësimet fizike dhe emocionale të zemrës. Emri botanik i luanit të zemrës është Leonorus cardiaca dhe përshkruan më së miri paraqitjen dhe përdorimin mjekësor të kësaj bime. Leonorus do të thotë bishti luanit, sepse shumë njerëz mendonin se gjethet e bimës i ngjanin bishtit të luanit. Cardiaca do të thotë për zemrën. Në Shqipëri, kjo bimë rritet e egër në natyrë. Ai përdoret edhe për të trajtuar sëmundjet kardiovaskulare, ul ritmet e larta të rrahjeve të zemrës, çrregullimet me zemrën dhe ul rrezikun e mpiksjes së gjakut. Përdorimi i luanit të zemrës për këtë çrregullim është miratuar edhe nga autoriteti gjerman i mjekësisë. Luani i zemrës është i dobishëm edhe kur pihet si çaj. Shija e hidhur mund të zbutet duke shtuar erza ose ëmbëlsues. Mjalti është një prej tyre. Luani i zemrës kombinohet mirë edhe me trëndafilin e egër për përgatitjen e tonikëve të shëndetshëm për zemrën tuaj.